Kolegja ime Mbërdhetja çdo të shtunë na sjell detaje interesante nga gjithë Kosova. Rrëfime pozitive të aktiviteteve të ndryshme, të ideve të ndryshme, të gjithçkaje që mund të cilësohet pozitive. Dhe kësaj radhe do të rrëfej pikërisht për personat me sindromin Down. Do të keni mundësi se të kuptoni se si mund të befasoheni nga këta njerëz të cilët mund të jenë paragjykuar për një kohë mjaft të gjatë, duke madje edhe etiketuar me emra jo fort të këndshëm, por në këtë kohë që po flasim, shoqëria jonë është duke u hapur dhe duke planuar koncepte të ndryshme, edhe kësaj herë kanë pasur mundësi të shohin shumë njerëz aktivitetet të mbajtura nga organizata të ndryshme që trajtojnë personat me sindromën Down. Keni mundësi të shihni në këtë rrëfim që e sjellim se si kanë gatuar ata, se si kanë krijuar art, por gjithsesi edhe përqasjen e tyre ndaj njerëzve të tjerë dhe krijimin e rrjeteve sociale, takimeve të përbashkëta me njerëz të ndryshëm. Një rrëfim i këndshëm me përplot befasi, ndoshta për ju që s'keni pasur shumë besim te njerëzit me sindromën Down. Kësaj radhe, pata knatësin që kafe në mëngjesit ta shijoj në një ambient të bukur dhe shumë më të veçantë, të quajtur Bistro Garden 21, e që për një koqir ka njerëz me 47 kromozome, pra personat me sindromin Down. E tëra kjo që në shtyrit jemi këtu, është se në qendrën për personat me sindromin Down në qytetin e Prizrenit, mysafir të shumët të cilët frekuentuan këtë bar, patën mundësi të shijojnë ushqimet të cilat janë gatuar nga vetë personat me sindromin Down. Gatimet e tyre ishin të ekspozuara në oborin e këtij lokali, ku përveç kësaj, këtu mund të shërbeheshe me lëngje të freskëta të përgatitura nga dora e tyre, që të njëjtën kohë te këndi vizatimit mund të mësoje më shumë për shkaktësitë e personave me sindromin Down sa i përket pikturës. E veçantë tjetër është se mysafirët shërbeheshin po ashtu nga ta. E Selima Loku është ai që për mrekulli po e kryen punën e kamarierit. Unë di unë e kredë me punën vetë, e ka të një me veshit, e në gjërë dhe ka kredë me punën mirë. Përveç të tyres që ai ka marë për si për si kamarier, Selimi është të jetë komunikativ. Isha dhe bënë. Apo të pëlqen? Po. Apo duket punë e mirë? Po, është shumë mirë. E klientat a jonë të knoqë? Kretua vjenë me mua, me mëna me qitë e shka. E vjenë më shtyri, me qitë e shka që shtët. Drisa jemi këtu, ofruam edhe te këndi ku po përgatitet lëngji freskët me lojit të ndryshme të frutave. E këtë punë më së miri po e bënë Naldori Lika. Qka je të përgatit, Aldora? Sak. Sak? Apo të pëlqen që kjo? Po. Okay, që ishë pëndohan klientat, apo ju pëlqen shiet që po kombinon? Po, shumë. Zakonisht, qka po kombinon për i frutave? Për i... Për të kalet. Kjetër? Për i... Këtyne. Po, manakjerave. Rushit. Po. Edhe... Kivit. Drisa Naldoria po dërgon porosin e saj, ne po e presim të këndi vizatimit. Ku nga instruktoria për kulturë figurative Luljeta Goranci, mësuam se Ndaloria ka shumë pritje dhe për vizatim, dhe si pasaj, nuk shkëputët let nga punimet që ajo po realizon sot. Është një prej nxënësve më të interesuare, është shumë e talentume, edhe shumë bukur i njetë ngjyrat, i kombinon ngjyrat, unë jam shumë e knaqëm. Dalorja në pamë me shkatësi tjera edhe të kuzhina aty, po si duket rezultat shumë mirë, po të regonë edhe po, shumë është e talentume. Si duket do t'jetë kjo në piktore e ardhshme. A Dalorja ke vendos? Po. Me u marrë një piktur? Po. Për përqena, po? Shem. Okej. Okay. E qëfar në gjyra për të qenë ma shumë i kombinu këtë ljumë?
e verdhë, pak si kuqe, e kaltër, portokall, gjelbër, lloje. Me këtë rast, Viktoria Luljeta Guranci thotë se nuk e kishte pritur një interesim kaq të madh për artin dhe vullnetin e tyre për vizatim. Me këtë rast, ajo shpalosi edhe disa nga sfidat e saj me detyrën që e ka për sipër. Në fillim, po më fascinojnë këta me interesimin që tregojnë. Kjo është nështë punë shumë e vogël për ne, po shumë e madhe për ta. Ata po ndinë knaqësi, natyrisht kur ata ndinë knaqësi dhe në ndihem të knaqëna. Okay, e sot me këtë aktivitet, çka po prezantoni? Po, jemi të i përzi ngjyrat, një farë një lojë pikture e lehtë, përzimi e ngjyrave, me i njohët pak ngjyrat, cila është cila, se ka edhe aty probleme, po si dhe qoftë janë njëft interesim. A ka punime këto që keni bodri me tashë dhe ku i keni? Janë dy, janë njerën, për dushë mundenimi si të punu. Dy i kemi vjera ndi, nuk më ka marrë me ndja që do t'jena aqë aktivë. Aktiviteti i ditës së sotme, i cili është organizuar pranë qendrës për personat me sindromin Down në Prizren, pati si qëllim të vetëm promovimin e aftësive dhe shkatësive të personave me sindromin Down nëpër profile të ndryshme. Kështu u shpreh dhe menaxherja kësaj qendre Mimoza Çeku, e cila shtoi se aktivitetet e tilla janë të jetë nevojshme që shoqëria jonë të ketë mundësi të njihet më afër me tiparët që ata posedojnë. Sot personat me sindrom Down i shprehën shkallësitë e tyre në art dhe gatim. Fillimisht falenderojmë Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal që na mundsoi të zhvillojmë këtë aktivitet të sotë, ku qëllimi i aktivitetit është integrimi social dhe vetëdijësimi i institucioneve shtetërore dhe po si vetë qytetarëve. Down Syndrome Kosova vazhdon me aktivitetet e tyre dhe fushatat e ndryshme për të dëgjohet zëri i personave me sindromin Down. Na në fillim të muajit korrike hapëm bistron X-Nisteni. Realisht kjo është një program për aftësim profesional dhe do të trajnohen realisht personat me sindrom Down për tregun e punës. Kjo është një çështje tjetër goxha problematike në Kosovë për punësimin e personave me aftësi të ndryshme, ku Down Syndrome Kosova ka mbi 900 persona me sindrom Down dhe sot janë të punësuar diku 3 persona vetëm dhe kjo është një numër goxha e mjerueshme për gjendjen tonë. Realisht ne po shpresojmë që kjo të jetë një piknisje prej se ne posedojmë edhe kuzhinën profesionale. Dhe shpresojmë që edhe kompani tjera të vetëdijsohen që punësimi ju takon personave me aftësi të ndryshme. Kjo është e drejta e tyre dhe Down Syndrome Kosova vazhdon të jetë zëri i personave që ti gëzojnë drejtat e tyre qoftë në edukim, arsimim, shëndetësi dhe punësim. Është fakt që viteve të fundit ka filluar interesimi për personat me aftësi të ndryshme në përgjithësi, po ende është e pamjaftueshme. Ne dëshirojmë të vetëdijsojmë qytetarët që një herë për gjithë të dim që kjo ju takon personave. Mos jetë vetëm pjesa e mëshirës të tyre, po si me ose pa nevojtë veçantë, kjo ju takon edhe tyre njësinive. Dërisa sot patëm rastin të shohim se sa shumë njerëz frekuentuan këtë bar, nuk i kam pa marë edhe për shtypjet të tyre. Po pëlqej shumë, falim derit. Okay, që vlerësove, krejtë të punë, krejtë të një? Ashtë ide mirë? Po, është shumë ide mirë, edhe për me bo organizatat, edhe për me punu me sindrome Down që janë shumë mirë është. Do shta është interesant se po shërbjeni nga ta, po ushqeni prej ushqimeve që ata kam përgatit? Po, shumë të mirë. Kjo është një ide mirë, që po që e ka ndërmarë ka. Të më besoj që ta me vazhdu edhe që jo, kafe bistro që e kam bo, është një ide shumë mirë me që kam pëlqy shumë, edhe... A këni me orbe frekuentu prapë? Po, po. Shumë e mirë edhe shumë me vend.
përbis edhe jo vetëm këta, po edhe na përkallojmë kohë mrekullueshme këtu. Okej, a është rapar që keni pas rasti me pa një vend? Jo, unë jam vullnetare këtu edhe shumë shpesh vi edhe i vizitoj me normal si pas mundësive edhe gjithmonë kua që e kaloj këtu është e pazavancushme. Okay, ju e njeni shumë i krejt aktivitetet që i kam bukta, që kështë me vequ për sot, që ka qenë ma interesantja? Se cila pjesë e ka veçantin e vetë, vizatimi veçantin e vetë, gatimi veçantin e vetë, nuk moj me i vequ. Edhe me qafit besoj për knaqen? Gjithmonë janë knaqe dhe dhe të knaqen. Është shumë kënaqësi e madhe me artë me thjesht me pini kafe ose një pije. Çdo herë jam aktiv me ardhë. Jo që i kam shok, jo që i njoh, po është një respekt shumë i veçantë dhe një dashuri shumë e madhe për këta që marrë këtu me vizitu spa. Me të dalur nga këtu, shumë nga mysafirët nuk e haruan as bakshishin, pun kjo që duhet jetë zakonshme tek të gjithë mysafirët. Kuptohet, ky bakshish në këtë lokal, atë savërim ishte ca më i trashë se zakonisht. E tëra kjo konsideroj se është bërë edhe për trimërin e tërë stafit të kësaj qendre për personat me sindromin Down, që për herë punojnë me ta edhe ju vinë në ndim në të gjitha fazat e punës.